O Zoti i madhreshëm dhe i plot fuqishëm, Ty të falenderojmë për çdo të mirë që na ke dhënë. Fali prindrit tanë, fali fëmijët tanë, bekoje këtë shtëpi tënde ja Rabbel Alamin. Na fal ne, na udhëzon ne, na begaton ne dhe gjithë familjarët tanë. Begatoje zonën tonë, tokën tonë, shtëpinë tonë, botrën tonë. O Zoti i madhreshëm, na ruaj nga sherri i shejtanit, sherri i insanit, sherri i krijesave gjallësave që Ti ke krijuar. Dukshme pa dukshme qofshin ato që i njohim dhe nuk i njohim, që i dim dhe nuk i dim. O Zot, Ti e falës e don faljen, na fal ne. O Zot, na jep të mirë në këtë botë dhe në botën tjetër, runa nga zjarri. O Zot, na bekon ne, fëmijët tanë, prindrit tanë, dhe na bëj të lehtë ditën e llogarisë. O Zot i madhreshëm, mundsona me bën vepra të mira sa të jemi gjallë. O Zot i madhreshëm, na i shto të mirat. O Zot i madhreshëm, na begaton në këtë festë të bekuar të Fitër Bajramit me të mirat dhe nimetet e Tua.